Vllaznia u 19 nuk ka mundur dot të marrë më shumë se sa barazimi 1-1 në ndeshjen e rallës atë të luatur pas ditën e së dielës në fushën sportive Reshit Rus ndaj ekipit Olimpik. Kuçeblut kanë zhvilluar një ndeshje përgjithsisht të dobët, duke mos u ngjitur në nivelin e pritshëm. Loja ka nisur me gol për mish, të cilën në minutën e 15 kanë shfrytzuar një mosmarrveshje të mbrojtësit Beci me portierin Vjerdha, dhe topin e kthyer prapa e ka shfrytëzuar siç duhet Spahiu, duke kaluar në avantazh ekipin e tij. Goli ka ardhur në mënyrë të papritur për Vllaznin, e cila këtë ndeshje është drejtuar nga trajneri i ri Amarildo Belisha. Futbollistët vendas janë përpjekur shumë për të shënuar sa më shpejt, por nuk ja kanë arritur dot. E njëjta situatë është edhe në pjesën e dytë, ku mungon konkretizimi. Megjithatë, pas një kundër sulmi të shpejt, Çoka në minutën e 77 ka arritur të barazoj shifrat. Ky gol u duk sikur i dha krah futbollistëve shkodran në kërkim të golit të fitores, por ai nuk ka ardhur. Madje në fundin e ndeshjes kanë qenë miq që nuk mund të kishin shënuar golin e dytë. Përfundimisht barazimi 1-1, një rezultat që gjithsesi lënë në vend të parë Vllaznin me 54 pikë, por kuptohet që ishte një sinjal se javën në vazhdim nuk do të jenë të lehta për këtë skuadër, të cilës janë larguar shumë futbollistë tek ekipi i parë, dhe rasti i fundit është ai i Dyçës, që debutoi dje në Korçë ndaj Skënderbeut.